Të nderuar shikues, në ditarin e mëngjesit do të ndiqni. Studentët vazhdojnë protestën duke kërkuar anulimin e ligjit për arsimin e lartë, por Fakulteti i Gjuhëve të Huaja nis mësimin. Kryeministri Rama i fton të dorëzojnë dokumentacionin për përgjysmimin e tarifave. Koalicioni opozitar nuk ka ende vendim nëse do t'jetë në parlament në 21 janar. Për A2CNN, Edmond Spaho tha se opozita po bëhet gati për zgjedhje. Partia Demokratike ka 3 emra për Tiranën. Ngricat e këtyre ditëve, por edhe njollat e zeza në akset kryesore të vendit do të monitorohen nga autoriteti rrugor për të ndërhyrë më pas në përmirësimin e sinjalistikës. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, ky është Ditari orës 9 këtu në ekranin e A2CNN. Ju mirë se vini në minutat në vijim, gjithashtu do të keni mundësi të informoheni edhe mbi këto pika. U zhvillua takimi i parë i nivelit teknik për dialogun Prishtinë-Beograd. Mogherini këmbgul për heqjen e tarifës doganore 100% për mallrat serbe. Kjo do të ndodhë vetëm kur Serbia të njohë Kosovën, u përgjigjen Fatmir Limaj dhe Shpenda Meti. Përmes një fjalimi televiziv, presidenti Donald Trump ju drejtua popullit amerikan për krizën e kufirit që po mban të mbyllur qeverinë. Ai tha se në kufirin me Meksikën ka krizë humanitare dhe se muri ndarës është shumë i rëndësishëm. Në nisje të kësaj hapësire informative, mbetemi tek të rejat nga aktualiteti në vend. Ndonse në një numër më të reduktuar, studentët lanë përsëri auditoret për të zhvendosur para kryeministrisë, me pankarta dhe thirrje kundër qeverisë. Në shenjë demonstrative, një grup studentësh marshoi edhe para ambasadës amerikane ditën e djeshme. Një pjesë e studentëve zgjodhen të rikthehen në auditore, ndërsa pjesa tjetër të sfidojë temperaturat e ulta dhe të protestojë sërish para kryeministrisë. Të gjithë trupit diplomatik nga kontinenti i Shqipërisë. Ata student duhet ta dinë, ne nuk protestojmë për shefin ton, ne protestojmë për të gjithë ata, për të drejtat tona. Nëse drejta ju përket vetëm 50 vjetave, okay, le të protestojmë vetëm 50 veta. Pavarësisht VKM-ve të fundvitit kaluar, nëpër fakultete qarkullonin shkresa, ku studentëve u kërkoi të paguanin tarifën e plotë shkollimit. Drejtuesit e universiteteve mohuan autorsinë e këtij njoftimi, por studentët që kishin zbritur në shesh për ditën e dytë për këtë vit thanë se nuk të riqen. Ka qenë diçka e printuar që është faqur në murët e inxhinierisë ndërtimit. Shkova të pagoja tarifën e cila çdo vit është paguar me këste, por në të vërtetë jo që s'mund të paguhet me këste, por duhet paguhet e plot, domthon e gjithë tarifa një herësh, por nuk ka ndryshuar as pak pavarësisht pretendimeve të zotit kryeministër. VKM në hierarkinë e normave që ndrojnë më poshtë se sa ligjet, e për këtë arsye, jo vetëm që VKM nuk i zgjidh për kërkesat tona, por disa ndërhyrje që VKM kanë bërë në ligj janë antiligjore dhe antikushtetuese. Madje parazyerës së Ramës ishin dhe ata që u arrestuan një ditë më parë për mbylljen e dyerve të Universitetit Politeknik. Pranë ambasadës amerikane, policë civil na kanë komunikuar që duhet paraqiteshin pranë komisariatit për të dhënë një deklaratë dhe disa sqarime. Na kanë mbajtur rreth 4 orë apo 5 orë, nuk e dim fiks, sepse në momentin e ndalimit na janë marrë telefonat edhe nuk kemi pasur mundësi të komunikojmë me asnjë. Dhe pakënaqur nga institucionet vendase, studentët ju drejtuan ambasadës amerikane, para së cilës marshuan duke rritur pa rrullat e 2 muajve protestë. Por pavarësisht protestës së studentëve, universitetet kanë nisur mësimin për këtë vit të ri. Vendimin e ka marrë fillimisht Fakulteti i Gjuhëve të Huaja, kur të martën janë zhvilluar orët e para të leksioneve pas gati 1 muaj bojkot. Dekani i Fakultetit të Gjuhëve të Huaja, Artur Sullo, konfirmoi për A2CNN se studentët që nuk janë prezent nuk do të marrin mungesa. Leksionet do të dërgohen me postë elektronike. Mësimi është kryer edhe në fakultete të tjera të Tiranës, ndërsa vetë pedagogët thonë se kanë qenë në vendin e punës pavarësisht protestës së studentëve.
Ndërsa kryeministri i vendit Edi Rama ftoi studentët të fillojnë të dorëzojnë dokumentacionet përkatëse për të përfituar nga reduktimi i tarifës së shkollimit. Studentët në çdo universitet duhet të kërkojnë eksaktësisht këtë njoftim dhe asgjë më shumë, asgjë më pak. Me studentët, shkruante Rama, krahas njoftimit ku bëhet me dije se nga data 9 fillon mbledhja e dokumentacionit pranë degës së shërbimeve për 3700 studentë përfitues të reduktimit të tarifës së shkollimit me 100% apo edhe 50% sipas kategorive që tashmë janë të ndara. E marta ishte dita më e ftohtë e dimrit. Moti Acar detyroi edhe institucionet arsimore të shkurtojnë orët e mësimit. Përjashtim nuk ka bërë as Tirana, ku edhe pse një pjesë e shkollave kanë sistem ngrohje, ato kanë patur probleme nga temperaturat e ulta. Ndjekim vëzhgimin e gazetares tonë Ornela Joti. I gjithë territori i vendit është në pushtetin e Acarit. Në ditën më të ftohtë të këtij fillim viti, shkolla detyrohen të shkurtojnë orët e mësimit. Edhe në Tiranë, qëndrimi i nxënësve në klasa ka qenë i vështirë, veçanërisht në ato shkolla që nuk kanë sistem ngrohje. Edhe pse të veshur më trashë dhe me ngrohësit e siguruar nga prindrit ndezur, këto nuk e kanë ndryshuar temperaturën në klasa. Është ambient pak i ftohtë. Po duart si ke? I kam pak të ngrohta. Të mbërdin duart, shkruan dot? Jo, nuk më mëndin, sepse para 2 minutash isha me dorashka dhe nuk kam ftohtë. Pse se ke ishur gjukën ti? Kam pak ftohtë. Ishte pak ftohtë, por e përballova. Si e përballove? Ndejta i çik të ngrohtë, pastaj s'kisha më ftohtë. Por ju më pak të veshur i gjetëm nxënësit e shkollave ku ka sistem ngrohje. Për shkak të temperaturave shumë të ulta gjatë natës, kaldajat në disa institucione kanë shfaqur probleme. Nxënësit tregojnë se kanë kaluar orë të ftohta mësimi. Klasën tonë ka 2 kaldaja, ajo nga reshti dritarës ndodhen të dyja, para nuk funksionon të fare, ndërsa e dyta në fund funksionon të vetëm gjysma. Unë ndje pak në fillim në mëngjes, po sa ngrohen kaldaja, pasaj morëm dhe një rezistencë në drejtori, kështu që jemi goxha mirë si klasë. Drejtues të arsimit në Tiranë shprehen se për shkak të ditëve të ftohta kanë marrë masa për shkurtimin e orëve të mësimit. Ministria e Arsimit konfirmon për Radio News se të gjitha drejtoritë arsimore në rrethe janë rekomanduar të marrin masa sipas situatës së motit në zonat e tyre. Në raste shumë sporadike ne mund të kemi një shkurtim të orëve, diku tek 5 ose 10 minuta, të cilat bëjnë farë mënyrë menaxhimin e kësaj situate për shkak të temperaturave shumë të ulta të ditës së sotme. Ne kemi pasur, le të themi, gjithë angazhimin, sepse sistemet e ngrohjes sot në shkollat e Tiranës janë ndezur shumë herët, në mënyrë që mjedisit ishte ngrohtë në orën 8 kur fillon procesi mësimor. Të nderuar shikues, ne jemi rikthyer në studio me të ftuarin e këtij mëngjesi, deputeti i Partisë Demokratike zoti Luciano Boçi, tashmë është me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Por i takohemi sërish bashkë në këtë studio në një atmosferë protestash. Studentët sërish të rikthyer në rrugë. Si e keni parë evolucionin e kësaj proteste dhe kauzës së tyre në këto ditë? Ka një lloj vendosmërie të studentëve për ta vazhduar, sikurse ka një përpjekje galopante të shumë fish të qeverisë për ta shkërmoqur protestën. Kjo duket jo vetëm me angazhimin e policisë, por edhe me presionin e madh që kryeministri i bën pedagogëve, i bën stafeve akademike në përgjithësi dhe rektorëve në veçanti që ata të trysnojnë pjesën tjetër të varësisë tyre me qëllim që studentët të kthehen, themi, me dhunë akademike në auditor, sikurse kemi parë dhe skena kur policia në mënyrë të jashtëligjshme ka hyrë në ambientet e universiteteve, ka ndaluar student, ka cënuar dhe ka dhunuar studentët, që është krejtësisht e palishme. Çka do thotë që kemi një konflikt i cili nuk është zgjidhur në tërësinë e tij, por vazhdon, kërkesat e studentëve nuk janë plotësuar sepse dalja atyre nuk është e kotë dhe sigurisht vendosmëria për të realizuar kërkesat duket që është e madhe, pavarësisht mënyrës së artikulimit tani të protestës, që në fakt është në ritme më shumë bojkoti se sa në ritme më shumë zëri para kryeministrisë, po kjo nuk është e rëndësishme, këto janë formate që studentët, duke qenë se kanë disa leadershipe, i organizojnë dhe i bëjnë vetë. Dhe unë gjykoj që qëndrueshmëria e protestës nuk varet as nga numri atyre që dalin para kryeministrisë, dhe as nga numri e atyre të paktëve, sipas njuzeve që vinë her pas here, që futen në auditore,
në fakt në bazë të bindjeve dhe shtytjeve partijake. E vërteta e madhe është që nuk zhvillohet mësim në universitetet e Shqipërisë, në universitetin e Tiranës, sikurse në universitetet e rrethana. Këto akuza, replika, denoncime për përfshirjet e eksponentëve partijak, qoftë edhe të grupeve rinore, mos e kanë prishur pak imazhin e kësaj proteste, ndërkohë që kishte një vlerësim dhe konsiderat të lartë në opinionin publik për gjitha kauzat e tyre dhe mënyrën se si protestuan dhe rezistuan në rrugë. Më shumë se sa imazhin, sepse ato janë organizata që do ekzistojnë, kanë prishur mënyrën e organizimit, pra kanë hyrë ato interesat partijake, trysnia e familjes, e origjinës së majt apo origjinës djath, gjë që nuk duhet parë në rastin e një proteste studentore. Ka bërë që të ketë një lloj bifurkacioni mes grupesh, le të themi, Ka një lloj përplasje, themi, të ideve dhe të rrugëve të zgjidhjes së protestës dhe të mënyrës komportimit ndaj asaj çka artikuloi kryeministri si zgjidhje të kërkesave të studentëve. Ka këndvështrime të ndryshme, pra këto këndvështrime të ndryshme, ndoshta politike, më shumë majtas, ndikojnë që protesta pastaj të ketë edhe këto çedencat e vogla që duket 4 veta futen në një klasë, 5 veta në një tjetër dhe del dikush nga fakulteti sepse do bëj detyrën dhe thotë që mësimi ka nisur normalisht. Këto kanalizime arrin të prishin kauzën? Brenda, jo, nuk e prishin kauzën, brenda deklaratave thonë që ata që mungojnë s'do marrin mungesa, çka do thotë që bojkoti është masiv. Nuk e prishin kauzën, kauza vazhdon. Dhe thash, kauza e studentëve nuk është për atë 100.000 lekë vjetra të tarifës së bachelorit që i interpreton Rama. Rama 100.000 lekë i paguan për vot në fushata elektorale dhe 200.000 lekë dhe unë nuk besoj që një kauzë kaq e madhe, siç ishte dhe siç është kjo e studentëve, të degradojnë në 100.000 lekë vjetra, 200.000 lekë vjetra, që Rama e ka modalitet të nxjerrë nga xhepi për të fituar interesin e tij të pushtetit. Por ju nuk do arrit të dëmtohet. Do të bëjë gjithë kjo që po thoni ndoshta ka qenë një indicje edhe për një apel, një thirrje që keni bërë dje përmes rrjeteve sociale edhe për pedagogët. Ju thatë se ata ishin shpresa, janë klasa intelektuale, çfarë mund dhe çfarë duhet bëjnë pedagogët në këtë fazë? Pedagogët, bota akademike në fakt është bota e cila është lënë më një anë më shumë nga politika, është me prizuar për konceptin tim. Ajo është avangarda një shoqërie që ndërton idet, jep shtysat ekonomike, idet ekonomike, është konsulentja kryesore një qeverie serioze dhe këshilluesja kryesore e kësaj qeverie, sepse tek e fundit universitetet janë burime jo thjesht të mësimdhënies, por dhe asaj çka ne kërkojmë në vite që aty ka dhe kërkim shkencor. Kërkimi shkencor është ekonomik, social, psikologjik, filologjik, është i gjithanshëm. Dhe në këtë mënyrë sjellje që ka bërë gjithmonë politika në mënyrë veçantë kjo qeverisje këtyre viteve, unë prisja dhe kërkoj nga pedagogët një reagim tyre, sepse tek e fundit protesta e studentëve thash nuk ishte për 100.000 lekë vjetra. Ajo është për universitetin publik, pozicionin e tij, degradimin e tij, rënien e autoritetit të tij dhe shndrimin e tij në një dyqan me qera ku studenti është klient dhe pedagogu shitës e kanë thënë të një ambienti me qera, ndërsa pedagogu nuk ka autoriteti, nuk ka pagën e dur, është hyn në pagat më tulta në rajon, madje edhe Kosova, i cili është një shtet shumë i ri, ka një standard shumë të lartë për vlerësimin e pedagogëve. Ka një pozicion krejtësisht të papërfillshëm në rolin që duhet ketë akademiku në mbarvajtjen e institucionit të arsimit lartë, sepse ligji i arsimit lartë degradon pozicionin e tij, dhe unë kam pritur dhe kam kërkuar që pedagogët të dalin protestë, sepse thash, protesta e studentëve ishte për universitetin. 2 elementet kryesorë të universitetit janë studentët dhe pedagogët. Dhe çdo benefit që kërkojnë studentët si ndërhyrje e atashimit buxhetit 5% për arsimin përgjithësi dhe arsimin e lartë në veçanti, sikurse ndërhyrjet në infrastrukturë, në investime në biblioteka, janë benefite që i kalojnë në mënyrë të drejtë për drejtë edhe pedagogut, pozicionit tij, komoditetit tij për të bërë punë shkencore. Edhe çështja e përfolur nuk ka konflikt, sepse Rama përgjatë gjithë kësaj kohe u mundua që ta paraqes pjesën e protestës sikur ishte një konflikt midis studentëve dhe pedagogëve. Sikur sot është një konflikt midis studentëve vetë
të shkëlqyer ose për ndihmë ekonomike me studentët e tjerë. Pra ju dhat një lajm 3700, po janë 140.000 studentë, si 3700 është bërë një VKM për 3700 studentë, janë 140.000. Kjo VKM është një zgjidhje e përkohshme apo do të jetë një zgjidhje afatgjatë? VKM-ja dikush nga studentët dje tha, domethënë dhe përshëndes, është antiligjore. Në fakt unë e vura re me vëmendje 778 që me demek kjo ndërhyn nuk përcakton kufirin tavan të tarifës në bazë të referencës ligjore, pra është aligjore dhe është bërë me qëllim që diku të zbatohet, diku mos zbatohet. Po thoni se ky nuk është një detaj aksidental? Jo, nuk është aksidental. Nuk mund të ketë VKM kaq aprofesionale, aligjore që dali kryeministri dhe të shënoj tarifa është 100%, po studentët do paguajnë 50%. Ku jemi, në çfarë shteti jemi, ka referencë apo s'ka referencë? Që qëndrojnë pas kryeministrit. Sigurisht ekspertët, por dhe vetë kryeministri, sepse qenia në politik ata shohin dhe një kulturë ligjore që ti e fiton për gjatë ekzistencës në politik. Pra dhe në rastin e kësaj VKM-e që unë shoh që bëhet një zhurmë gjigande, ne shohim që ka një veprim të fshehur që ajo mos funksionoi. Ju i dëgjuat, keni qenë kontakt me studentët dhe keni parë që në shumë fakultete pagesa është bërë dhe 100% në raste, në shumë raste. Pagesa është shtyrë në shumë raste tjera është bërë me këste. Dhe nuk dihet se si kjo puna do shkoj dhe për më tepër zgjidhjet e studentëve që u kërkua nuk ishin me VKM, ishin ligjore të përhershme. Studentët nuk janë ngritur vetëm për veten e tyre, vetëm për paratë e tyre, për paratë edhe të brezave që vinë, jo vetëm për mënyrën se si trajtohet universiteti dhe arsimi i lartë në këtë vit, për atë çka vjen. Pra, po flasim për disa zgjidhje të cilat prevalojnë për këtë moment, për një periudhë ndoshta të pacaktuar, por jo afatgjatë. Studentët kërkuan zgjidhje edhe imediate, por që të pasqyroheshin në mënyrë dhe në formë ligjore që askush nga politikat mos ketë fuqinë ti ndryshojmë pas. Pra ndërhyrje ligjore dhe dy ndërhyrjet kryesore ligjore që kanë kërkuar studentët ka qenë ligji i buxhetit, atashimi 5% dhe madje të bëhet me ligj kanë kërkuar studentët dhe ne këtë kemi kërkuar njëkohësisht, dhe ndërhyrja tjetër ishte abrogimi i ligjit të arsimit të lartë, që është në gjitha frymat, gjithë frymën që përshkron 8 kërkesat ose 9 kërkesat e studentëve në tërësi. Ata përmbajnë betejën për abrogimin e ligjit të arsimit të lartë, sepse aty është baza e skeqës, nga buron edhe mungesa e investimeve dhe pozicioni i studentëve i papërfillshëm në të gjitha hierarki drejtuese të universitetit, është hequr roli, pozicioni i pedagogëve, mos financimi i pedagogëve, mos financimi dhe i vetë studentëve dhe ngritja e tarifave nga universiteteve. Abrogimi është domosdoshmëri apo ligji edhe mund të rishikohet dhe të shërbej? Unë them është domosdoshmëri, krejt domosdoshmëri, sepse ai ligj nga mënyra e strukturës, sepse ka arkitekturë ligji, ka një përfundim, ka një dalje që unë e kam thënë, ndoshta është mangur në debate, është kapitulli 12 që është akoma më i rëndë për pozitën e universiteteve publike, duke i shndruar në universitete publike të pavarura. Pra duke i hequr dhe atë mbështetje sot që qeveria, shteti duhet i jap universiteteve publike dhe duke i hedhur kështu si që janë traskapitur në tregun e ashpër përplasjes edhe me universitetet private, që për hir të vërtetës duhet themi që në një periudhë shkurtër kanë arritur të performojnë sipas mënyrës tyre, sepse kanë menaxhim më perfekt, janë më të vogla, lëvizin më shpejt në treg, kanë dhe pjesën e reklamimit, pjesë që universiteti publik, duke qenë pedagogu në pozicionin atit shitësit me qera, nuk e ka pronën e vetë, nuk e ndjen që e ka të vetën dhe është i atrofizuar në gjitha lëvizjet e veta, promovimet e veta, në jetën e vetë akademike, si kurse ka prishur çdo marrëdhënie me studentët. E thash, nuk është një konflikt midis studentëve dhe pedagogëve, midis vetë studentëve, është konflikt midis universitetit publik dhe qeverisë. Dhe zgjidhjet s'mund të jenë me VKM aligjore dhe s'mundet të shmangen siç janë shmangur, por duhet ketë zgjidhje ligjore. Asnjë nga kërkesat e studentëve nuk është plotësuar. Kërkesa bazike, mos harrojmë, ishte 5%. Kërkesa tjetër ishte karta studentit. 5% që u quajt absurd dhe i pamundur. Pavarësisht se ishte një premtim. Po premtim dhe po të hapim videot e Ramës dhe programin e qeverisë 2013-ës edhe 2017-ës është shënuar e zeza në bardhë dhe është artikuluar. Edhe një pjesë e kërkesave tjera të studentëve. Dhe në debatet. Dhe pjesa tjetër vjen nga kjo gjë. Dhe karta e studentit ka një faturë financiare, ka ligji, vetë ligji që kontestohet e ka që përcaktohet një zë i veçantë në fondin e ministrisë. Atëherë kur patëm amendime pse Rama nuk e lëvizi buxhetin, pse la buxhetin për arsimin e lartë 0.46%. Dakord, studentët do paguajnë ke bachelori atë të famshmën dhe zhurmën 50%, po universiteti vetë, si do gjej, atëherë do shtoj një tarifë.
se flitet për një tarif, do shtoj një shërbim dhe do marrë para përsëri studentëve, sepse ai është lënë në një betejë të papërballueshme. Pra, thelbi i çdo gjëje është abrogimi i ligjit të arsimit lartë, rama është mangë, është ndërhyrja në buxhet, është marrja parave, sepse në fakt për shkak kohës shkurtër ne e themi marrja e parave oligarkëve dhe dhënia e parave 105 milionët kalimin në buxhetin e arsimit. Kjo duhet ishte bërë në mënyrë progresive dhe sot ne do ishim në 5%, sikur ato paratë mos ishin devijuar në mënyrë të gabuar në investime që nuk kanë vlerën reale të emergjencave dhe ndryshe nga kryeministri ju besoni se 5% ishte realizueshëm? Është them i realizueshëm për arsye se ekonomia shqiptare, ambienti, themi, i tregut lirë në Shqipëri, i ka aftësitë për të gjeneruar të ardhura që shoqëria, që shteti të investojnë në sektorin më perspektiv dhe më të sigurt, që është sektori i burimeve njerëzore, që është rinia, që janë studentët, pasi dhe në atë trendin e zhvillimeve ekonomike botërore, elementi kyç kryesor që rrit ekonominë botërore të një vendi të rajonit është teknologjia, është pjesa e menaxhimit, por pjesa kryesore në 70% është pjesa e trurit, është pjesa e investimit në arsim dhe aftësive profesionale. Keni thënë se ky ligj duhet dhe do ta anulohet. Madje Partia Demokratike në disa momente e ka artikuluar edhe faktin që kjo nismë do të shkojë në gjykatën kushtetuese. Çfarë ka ndodhur me këtë nismë? Nisma ishte atëhershme dhe në fakt ka pasur një debati është zgjidhur dhe zgjidhja është dhënë nga kryetari Basha, i cili ka thënë që me ardhjen e PD-s në pushtet, menjëherë ligji i parë që do abrogohet është ligji i po e ktheni dhe ju në një premtim? Sigurisht premtim, por nga ato premtime që ne i mbajmë dhe jo nga ato premtimet alarama që nuk mban asnjë dhe nuk zgjidh asnjë problem. Urojmë të jetë kështu jo vetëm për studentët. Faleminderit që ishit sot me ne. Sigurt. Faleminderit dhe ju. Ne rikthehemi bashkë me të tjera informacione. Dimri i acartë ka pllakosur nga do, por çfarë pranë Tiranës jetojnë edhe familjet të cilat kalojnë orë kritike këto ditë me skamjes dhe mjerimit. Një grup gjerimi a 2 CNN ishte në njërën prej tyre. Të ndjekim raportin e kolegut tonë Mariglen Mulla. Si në çdo cep të Shqipërisë, dimri ka pllakosur me vrull edhe në familjen Kurti, e cila banon në periferitë e Kamzës, aty ku varfëria është ulur këmbkryq. Kjo është edhe govata ku e zonja e shtëpisë, Havaja, detyrohet që të lajë rrobat e saj dhe të bashkëshortit. Por për Havan, brenga më e madhe është bashkëshorti i saj 86 vjeçar Hyseni, i cili lëngon në shtrat mes skamjes dhe sëmundjeve të shumta. I ka për mushkërinjit në për zemrën. Kia të vetë për kamën. Plaku i shtëpisë është në mëshirë të fatit. Dhe në trupi, kamët, kretë, kane. A ke ftot natën atë? Po, ja. I vetmi shpëtim për ta është kjo rezistencë, pasi soba ndizet shumë rrallë. Grëfë se të keshë grëfëm, se s'kam ku të grëfëm, veç mërzaj. Me në këtë gjenje jam unë, më patit mundësi, më një mone, se më patit mundësi, do të grejnë u të lartën. Kujdesi i saj për Hysenin është impresionues. Do të bëllit zemrë në shatë shfaqë silikoni. Kjo familje nuk e paguan energjinë elektrike prej viteve 90, kur ka ardhur aty nga Burreli dhe shteti duket se ka mëshiruar, donë se borxhi kap vlerat e larta. Djali i madh i Hysenit nga martesa e parë ndodhet në emigracion dhe këto ambiente ja ka siguruar nipi. Por në këto ditë të ftohta dimri, autoriteti rrugor do të duhet të monitorojë të gjitha akset që njihen si njolla të zeza, ndërsa në disa prej tyre do të ndërhyhet edhe për përmirësimin e sinjalistikës. Sipas zyrtarëve të autoritetit, të gjitha akset janë të zhbllokuara, por udhëtarët duhet të tregojnë kujdes gjatë orëve të mbrëmjes dhe mëngjesit. Në asnjë prej akseve kombëtare të vendit nuk ka bllokime, ndërsa kalueshmëria bëhet dhe pa zinxhir. Ndonë se moti pritet të përkeqësohet nga rreshjet e dëborës dhe ngrisave, ekspertët e autoritetit rrugor thonë se të gjitha segmentet janë të kalueshme. Klodian Sava, menaxheri i projektit të mirëmbajtjes dhe sigurisë rrugore, tha se për këtë është ngritur dhe një task force
e cila monitoron situatën e rrugëve. Deri sot, pavarësisht problematikave nga klima, po themi klimaterike, domethënë që kemi pasur rreshje dëbore dhe ngrica, ne nuk kemi pasur në asnjë moment bllokime tërësore të rrugëve. Madje mund të themi që rrugët nacionale kanë qenë pothuajse të gjitha të kaluara pa zinxhir. Vetëm disa problematika janë shfaqur në pjesët fundore të këtyre segmenteve dhe në lartësinë mbi 1300 metra, mbi të cilën rekomandohet kalimi me zinxhir. Krahas ndërhyrjeve për përmbytjet në superstradën Tiranë-Durrës, Sava tha se shumë shpejt do të përmirësohet siguria në njollat e zeza, aty ku janë regjistruar dhe numri më i lartë i aksidenteve në vend. Për sa i përket pikave të zeza, edhe projekti jon parashikon punime përmirësuese të sigurisë rrugore. Unë do përmend për shembull hyrjen e Korçës, degëzimin që vjen nga Tirana drejt Korçës dhe ndahet për në Kapshtic. Ne, duke qenë se aty ka qenë një nga pikat më të rrezikshme, ne aty do të bëjmë një rrethrotullim, projekti është miratuar tashmë, do të fillojmë punimet sapo të kushtet na lejojnë. Gjithashtu një pikë tjetër shumë nevralgjike është edhe në kryqëzimin e Kamzës që lidhet me lagjen e Breglumasit dhe kodrës Kamzës, dhe aty ne do të bëjmë një rrethrotullim për të përmirësuar dhe atë pikë nevralgjike. Po siç ka edhe shumë pika të tjera për të cilët ka filluar puna, por ne shpresojmë që deri në verën e vitit tjetër të kemë përfunduar të gjitha interseksionet ose pikat e nxehta që neve konsiderojmë të rrezikshme. Në bashkëpunim dhe me Bankën Botërore, Autoriteti Rrugor Shqiptar pritet të bëjë ndërhyrje në të gjitha akset të cilat kanë nevoja emergjente përsa i përket parametrave apo dhe sinjalistikës vertikale e horizontale. Këtë vit bashki duhet të marrin masa për të mbledhur taksën e pronës që edhe pse zyrtarisht ka hyrë në fuqi nga data 1 prill, sot vilet vetëm pjesërisht. Sipas formulës së re, qytetarët do të paguajnë 0.05% të vlerës së banesës së tyre, ndërsa bizneset 0.2% të vlerës së godinës ku ata ushtrojnë aktivitet. Duke filluar nga ky muaj, bashkitë duhet të marrin masa për të mbledhur taksën e pronës, e cila zyrtarisht edhe pse ka hyrë në fuqi nga 1 prilli 2018-s, vetëm pjesërisht ka arritur të zbatohet. Një taks që tani mblidhet në bazë të vlerës së pronës dhe jo më mbi sipërfaqe. Për banesat, qytetarët duhet paguajnë 0.05% të vlerës, ndërsa bizneset 0.2% të ambientit ku ushtrojnë aktivitet. Pjesa më e madhe e bashkive pritet të mbledhin taksën tek fatura e ujit të pishëm dhe një pjesë nga punonjësit tatimorë të administratës vendore. Taksa do të shihet për gjatë gjithë vitit, çka do të thotë se qytetarët dhe bizneset do ta paguajnë atë çdo muaj. Qeveria ka nxjerrë çmime reference për të gjithë zonat kadastrale në vend, mbi bazën e të cilave bashkitë do të përllogarisin vlerën e pronave. Çmimet e referencës u publikuan pasi Ministria e Financave dështoi në hartimin e kadastrës fiskale, sistemit me të dhëna të plota të vlerës së pronave në Shqipëri, që do të përbënte edhe bazën mbi të cilën do të zbatojë mbledhja e taksës së pronës, sipas formulës së re asaj të vlerës. Po çfarë mendojnë qytetarët për taksën e re të pronës? Ne i kemi pyetur banorët e Tiranës në lidhje me ndryshimet e bëra. Ndjekim se çfarë thanë ata për gazetarin Ilir Sinanaj. Juam sot në mëngjes edhe sikur si kuptuam 100%, do përpiqemi t'i kuptojmë, po ndoshta është e parakoshme. Me dëgjuar për 0.5%, po nuk e di si e kanë në bazë metro katrore, e kanë për shembull, nëse unë paguajnë 22.000 lekë në vit, edhe 0.5, hajde se s'është ndonjë gjë e madhe, po mos ka ndryshuar për metër katror, duhet paguar. Po jeni dakord që të jetë në faturën e ujit kjo taksa banesës? Jo, s'ka pse të dakord. Është gabim. Jeni dakord me këtë gjë? Jam plotësisht dakord. Ndryshe nuk mund ta bëjmë dot qytetin tonë. Kam dëgjuar nga prindërit që diskutojnë në shtëpi, domethënë normalisht nuk janë dakord, sepse ata janë ata që e paguajnë fundja. Po jeni dakord që të futet si taks në faturën e ujit? Nuk besoj, sepse në momentin kur ajo shtëpi është e blerë, po e marr për shembull, edhe në momentin kur ke taks banesë është zëri sikur je me qira. Se ta paguaj faturën e ujit, paguaj kështu. Të nxjerrë ai taks shtëpie, bën një faturë vetë paguaj disa kam. Se atje të ujtë së di unë se sa kam ujë, sa kam faturë takse.
Në një intervistë për A2 CNN, Edmond Spaho, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, tha se vendimi nëse opozita do të hyjë në parlament në datë 21 janar, do të merret në një takim të koalicionit. Koalicioni opozitar do të ketë kandidat të përbashkët për bashkit, ndërsa brenda janarit Partia Demokratike kompleton strukturën e saj drejtuese. Me Edmond Spahon vizitoi gazetarja jon Klementina Cenkollari. Partia Demokratike nuk e ka thënë ende fjalën e fundit nëse do t'i kthehet punimeve parlamentare me nisjen e sesionit të ri. Nën kryetari Edmond Spaho thot në A2 News se kjo do të jetë një vendimarrje e opozitës së gjerë. Për këtë çështje do të mblidhet shpejt koalicioni i partive opozitare si dhe grupi parlamentar dhe do të diskutojmë për marrëdhënien që do të kemi me kuvendin. Sigurisht ka një çështje të pazgjidhur, çështja e vettingut të politikanëve. Por jedhoj kjo çështje do të tërheqë vëmendjen tonë. Në këtë vit elektoral, Partia Demokratike është mobilizuar në dy fronte, në zgjedhjet brenda partisë, për të cilat Këshilli Kombëtar pritet të votojë brenda janarit për nënkretarët dhe sekretarin e përgjithshëm, dhe nga ana tjetër në përzgjedhjen e kandidatëve të opozitës për kryetar bashkie. Ne do të shkojmë në koalicion, pra do të mbështesim kandidatët e njëri tjetrit. Jemi në procesin e mbledhjes kandidaturave. Ka një listë të bashkive të cilat Partia Demokratike ka vendosur që t'ua lërë zonat të lira aleatëve të saj? Deri tani, partitë aleate synojnë të ruajnë ato bashkitë cilat i kanë në administrim aktualisht. Nuk mund të thuash në mënyrë të prerë që do t'jenë po ato eksaktësisht, por kjo do t'jetë një proces diskutimi. Sa për Bashkinë e Tiranës, Spaho thekson. Ende nuk jemi në gjendjen që të lëvizim ndërmjet 2-3 emrave. Në datën 1 janar, A2 CNN raportoi se 1.4 milion qytetarëve u skadojnë kartat e identitetit dhe pasaportat deri në qershor, për shkak se u kompletua 10 vjeçari i parë që kur shqiptarët morën për herë të parë në duar dokumentat biometrike të identitetit. Prononcimet të zyrtarëve të lartë të ministrisë dhe nisjes së fushatës së sensibilizimit ju bashkua edhe apeli i ministrit të Brendshëm. Sandër Leshi tha se qytetarët duhet të informohen mbi datën e skadimit, pasi me to lidhet fati i shumë shërbimeve të rëndësishme. Institucionet do të kushtëzojnë dhënien e shërbimeve për personat që janë në muajt e fundit të vlefshmërisë së dokumenteve, me paraqitjen e vërtetimeve për aplikimin e ri. Opozita i parapriu kësaj situate në dhjetor dhe për arsye tjetër atë të pajisjes në kohë të qytetarëve me dokumentet e reja për shkak të zgjedhjeve të cilat mbahen qershorin që vjen. Ne zhvendosemi me të rejat e fundit në rajon. Ekipi negociator i Kosovës për dialogun me Serbin u takua dje në Bruksel me shefin e diplomacisë europiane Federica Mogherini. Zyrtarja e Bashkimit Evropian kërkoi sërish heqjen e taksës 100% ndaj mallrave serbe, por Fatmir Limaj dhe Shpend Ahmeti ripërsëritën se kjo do të ndodhë vetëm kur Serbia të njohë Kosovën. Taksa e vendosur nga Kosova ndaj mallrave të importuara nga Serbia nuk hiqet. Kjo ishte porosia e delegacionit të Prishtinës për dialog me Beogradin në takimin e parë në Bruksel me shefen e diplomacisë evropiane Federica Mogherini. Pas takimit, dy bashkëdrejtuesit e delegacionit të Kosovës Fatmir Limaj dhe Shpend Ahmeti në prononcimet për media ripërsëritën se taksa hiqet vetëm me njohjen e Kosovës nga Serbia. Ne thamë edhe aty, duhet të ishin arsyet pse ka ardhur taksa. Serbia duhet të pushen gjithë arsyet pse ne kemi ngritur taksën. Ka shumë kushte që Serbia duhet të plotësojë për të tërhequr taksën. Është e qartë edhe për BE-n që taksa nuk hiqet në të thatë. Domethënë është shumë e qartë. Pra ajo që u përmend në takim është po ashtu një kërkesë i dërgohet Serbisë që ta ndalë fushatën e tërheqjes së njohjeve që po e bën. Mëtej ata pohuan se kishin shprehur gatishmërinë për të diskutuar lidhur me të gjitha temat e hapura mes dy vendeve. Nga ana tjetër, Mogherini tha përmes një njoftimi zyrtar se e shfrytëzoi takimin për të kërkuar sërish heqjen e taksës 100% ndaj produkteve serbe. Gjithashtu nënvizoi se marrëveshja duhet të garantojë ruajtjen e shteteve shumë etnike. Ndër të tjera, Mogherini thekson se çdo ujdi e arritur në të kaluarën duhet të respektohet dhe implementohet.
3 të rinj shqiptar janë dënuar me 55 ditë burg nga një gjykatë në Serbi. Ata u dënuan pasi në datë 7 janar shkruajtën simbolet të UÇK-s në automjetet e mbuluara nga dëbora. Bëhet fjalë për vëllezërit Iba Bajrama, 20 vjeç, Shpreson Bajrama, 22 vjeç nga Beogradi dhe Daniel Kryeziu, 25 vjeç nga Prizreni. Mësohet se banorët e lagjes Mirjevo në Beograd lajmëruan policinë me arsyetimin se ishin friksuar nga mbishkrimet në dëbor. Presidenti Amerikan Donald Trump mbajti fjalimin e parë televiziv për kombin nga zyra ovale në atë që u pasi një thellim i ngërçit me Kongresin që po mban të mbyllur qeverinë prej plot 18 ditësh. Kreu i Shtëpisë së Bardhë këmbguli se financimi i murit është i nevojshëm pasi në kufirin me Meksikën ka një krizë humanitare. Megjithatë, ai nuk shpalli gjendjen e jashtëzakonshme që do t'i mundësonte atij anashkalimin e dhomës së përfaqësuesve e kontrolluar deri tani nga demokratët. Sipas Trump, qeveria federale po qëndronte e mbyllur për shkak të demokratëve, ndërsa liderët e demokratëve akuzuan presidentin se po mban peng popullin amerikan. Qeveria franceze kërkon të bllokoj protestat e jelekëve të verdhë duke shpërsuar ligjin për manifestimet e paautorizuara. Kryeministri i vendit Eduard Philippe paralajmëroi se qytetarët do të duhet të paguajnë për dëmet e shkaktuara gjatë protestave. Qeveria franceze njoftoi shpërsimin e ligjit për protestat e paautorizuara në kundërpërgjigje për trazirat e dhunshme të lëvizjes jelekët e verdhë. Ekzekutivi thotë se mbajtja nën kontroll e protestave të dhunshme është kthyer thuajse në rutinë në disa qytete të vendit. Çdo fundjavë që prej mesit të nëntorit, qindra mijëra antar të jelekëve të verdhë kanë manifestuar kundër taksës që rriste çmimin e karburantit, kostos së lartë të jetesës dhe politikave ekonomike të presidentit Emmanuel Macron, i cili akuzohet se favorizon të pasurit. Të premten e kaluar, qeveria franceze i cilsoi ata si nxitës të trazirave. Kryeministri thotë se qytetarët duhet të paguajnë edhe dëmet e shkaktuara. Ne duhet të ruajmë të drejtën e protestimit në Francë dhe duhet të ndëshkojmë ata që nuk duan të respektojnë këtë të drejtë. Ky shpërcimi i masave është një ndërrim qasjeje për qeverinë Macron. Populariteti i tij ka prekur nivelet më të ulta historike, me sondazhet e fundit që tregojnë se vetëm çereku i popullsisë në Francë aprovojnë presidencën e tij. Muajin e kaluar, Macron tentoi të shuante protestat duke premtuar rritje të pagave dhe shkurtim taksash, por edhe këto lëshime dështuan të ndalonin thirrjet për dorëheqjen e tij. Shohim dhe të rejat e fundit në sport. Partizani, sikurse skuadra e Kuksit, ndodhe në Antalya për të zhvilluar fazën përgatitore para nisjes së gjysmës së dytë të kampionatit. Në agjendën e të kuqve janë programuar 3 takime miqësore, një prej të cilave do të jetë përballë gjigantëve kroatë Dinamos së Zagrebit. Së bashku me Kuksin, edhe Partizani ndodhet në Antalya të Turqisë për të zhvilluar fazën përgatitore pas pushimeve. Skuadrës i janë bashkuar edhe 2 blerjet më të reja, Alessio Hyseni nga Flamurtari dhe Fatjon Jusufi nga Renova e Maqedonisë. Kryeqytetasi do të zhvillojnë një fazë dietitore me fokus tek përgatitja fizike, atje ku janë programuar edhe 3 teste miqësore. Fillimisht të kuq do të ndeshen me Sivasporin në datën 9 janar, 2 ditë më vonë pret sfida me Antalya Sporin dhe më 14 janar do të jetë testi i madh, ai ndaj gjigantëve kroatë të Dinamos së Zagrebit. Partizani është kampion dimri dhe kryesoni vetëm renditje në Super League, shkëputur me 3 pikë nga Kuksi i vendit të dytë. Kampionati shqiptar i kthehet në datën 26 janar, me garën që pritet të jetë edhe më e fortë pas përforcimeve të klubeve në Mercato. Tottenhami fiton gjysmëfinalen e parë në Kupën e Ligës në Angli përballë Chelsit. Skuadra e Pochelinos triumfoi 1-0 me golin e shënuar nga Harry Kane me penalti në minutën e 26. Momentet para golit shkaktuan mjaft konfuzion në fushë sepse fillimisht aksioni u cilësua i parregullt, por më pas me ndërhyrjen e sistemit VAR u vendos goditja nga pika e bardhë. Kane arrin kuotën e 20 golave sezonal për të 500 vit me radhë, ndërsa Tottenham regjistroi suksesin e tretë në këtë edicion përballë Chelsit. Bes kampionatit dhe kupave, diçka që nuk do të ndodhte prej vitit 1963. Ndeshja e kthimit, ku do të përcaktohet ekipi finalist i Kupës së Ligës, do të zhvillohet në datë 22 janar.
Të nderuar shikues, ne rikthejmë në vëmendje informacionet kryesore të përcjella gjatë këtij ditari. Studentët vazhdojnë protestën duke kërkuar anulimin e ligjit për arsimin e lartë, por Fakulteti i Gjuhëve të Huaja nis mësimin. Kryeministri Rama i fton të dorëzojnë dokumentacionin për përgjysmim të tarifave. Koalicioni opozitar nuk ka ende vendim nëse do të jetë në parlament në 21 janar, për A2CNN Edmond Spaho tha se opozita po bëhet gati për zgjedhje. Partia Demokratike ka 3 emra për Tiranën. Ngricat e këtyre ditëve, por edhe njollat e zeza në akset kryesore të vendit do të monitorohen nga autoriteti rrugor për të ndërhyrë më pas në përmirësimin e sinjalistikës. U zhvillua takimi i parë i nivelit teknik për dialogun Prishtinë-Beograd. Mogherini këmbgul për heqjen e tarifës doganore 100% për mallrat serbe. Kjo do të ndodhë vetëm kur Serbia të njohë Kosovën, u përgjigjen Fatmir Limaj dhe Shpend Ahmeti. Por mes një fjalimi televiziv, presidenti Trump ju drejtua popullit amerikan për krizën e kufirit që po mban të mbyllur qeverinë. Ai tha se në kufirin me Meksikën ka krizë humanitare dhe se muri ndarës është shumë i rëndësishëm. Sonja dhe zotëri, kjo është gjithçka e përgatitur për orën 9 të këtij ditari. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Për të tjera informacione nga vendi, rajoni dhe bota, të cilat vijnë pa diskutim në kohë reale, na ndiqni edhe në faqen tonë të internetit a2news.com. Ne ndajemi bashkë, ju vazhdoni që ndroni me ekranin tonë.